Gjukata e fjerit ka dhe masën e siguris me burk pa fat për Martin Skëndajn që të e në vrau dy në patos. Kujtojmë se një prej viktimave kishtë lidhje dhe me motrën e ti, nëse ansë mësojt sa i ka eshtur. Avokatit i ka sjeruar e thanat e njëjarjes që e soli 23 vjeqarin për para togave të zeza, si pas tisë Skëndaj nuk ishte qëllim të vriste viktimat, por e ka kryer krimin në kushtet e tronditjes të thellë psichike dhe shereve të erë pas mes dy fiseve. Disa si gjukata nuk mori në konsiderat deklaratat dhe nuk letësoj masën e dënimit, skëndaj mbeti në burg. Konflikti mes familjeve skëndaj dhe Rapaj ka disa muaj që ka ndodhur. Asnjë nga familjet nuk ishte dhe akord për lidhjen me salmës dhe manolit. Vetë skëndaj dhe jati ishin konfliktuar fizikisht me viktimën dhe ta afërmit e familjes rapaj, ku mësojt se janë goditur dhe me mjetet të forta tre dit për para vrasjes. Autori krimit ditën e jinte në poliklinikën e patosit për të marrë një raport mjekësor pas ishte dhunuar dhe aty më bëriti dhe Elis Kapaj me Manon Lërapajnë. Situata doli është kontrolit dhe skënda e nëzori armën e shërbimit dhe qëlloj për vdekje dy të rindë.